Ministri Edi Rama gjatë takimeve elektorale në Gjirokastër deklaroi se opozita nuk duhet ketë më shansin për të qeverisur vendin. Ai ka kërkuar votën e qytetarve për progresin e vendit. Bashkinë e Libohovës Edi Rama e solli si shembull në Gjirokastër, për treguar se si nga një bastion i harruar nga demokratët, në drejtimin e socialistëve u kthye në një nga atraksionet e turizmit në vend. Bastioni djath do të thot bastion i papasërtis, i një klani që sundon qytetin apo fshatin, ku parat nuk dihet se ku shkojnë, dhe Libohova në dha mundësin që ne ta drejtojmë. Dhe ndryshimi është nata me ditën. Votën e demokratëve kërkoi sërish edhe në 14 maj për ndryshimin që tha se u bën në drejtimin e socialistëve dhe punët e ndetë të papërfunduara. Është koha e një kapërcimi të gardit edhe për ata cilët jam suar që ndrojnë në anën tjetër të gardit, PD-ja, PS-ja, ne ata kur punojmë për të garantuar një qytet apo një fshat më të mirë për shqiptarët. Kthimi pas për kryeministrin është regres dhe si shembull për këtë solli bashkinë vetme që qeveriset nga demokratët. Do na tregoni një, nuk kanë gjë na tregojnë. Shikoni Shkodrën, 31 vjet e kanë pasur në dorë, fal një mbështetje, një besimit verbër, një fanatizmi politik dhe Shkodra sot është qyteti më i papastër i Shqipërisë për turp zotit. Atyre jepi Chelsin e një zyre, aty brenda bëjnë çetën e tyre. Si pas Ramës, qyteti Gjirokastrës u lan harres nga e qeverisja e djathë, ndaj si pas ti qytetarët duhet të ndëshkojnë në 14 maj me votën e tyre.